Skandali në Big Brother VIP, krahu i djathtë i Lulzim Bashës në krah të Jozit, ndërkohë Noizi e kundërshton. Ja çfarë po ndodh? Reagime mbi skandalin në Big Brother VIP Albania, ku Josefin Marku goditi dhe rrëzoi në tokë, gjestin nuk i kanë shpëtuar as personazhet e politikës. Kandidati për deputet në koalicionin Euroatlantik të Lulzim Bashës, Eduard Ndocaj, i cili njihet për afërsinë me Lulzim Bashën si një krah i djathtë, ka lënë një koment ku duket se është shprehur hapur prodhunës dhe sulmit të Jozit ndaj gjestit. Ai ka komentuar në një nga postimet në rrjet ku shihet momenti i sulmit të Jozit ndaj gjestit, ku shkruan: "Mos luaj me kryqin e Krishtit në i paftyr." Ka shkruar ai nga faqja e tij zyrtare, gjë që ka çuditur pa mas edhe për krahasit e këtij të fundit. E duket se ndryshe nga ai ka dalë Noizi në mbrojtje gjestit, duke i bërë një reagim kundër. Raperi nga Shqipëria Rigel Serajku, i njohur me emrin Noizi, ka reaguar pas dhunës së përdorur ndaj gjestit, si dhe kundër këtij komenti. Noizi, i cili këtë fushat është përfshirë pasi ka bërë edhe këngën zyrtare të Partisë Socialiste, duket se shprehur kundër mbështetësit të Lulzim Bashës. Ai ka kërkuar që gjesti ta mbajë kokën larg nga ana tjetër, teksa ka shpërndarë në një Insta story dhe reagimin e familjarëve të banorit nga Peja. "Mbaje kokën larg djalosh", ka shkruar Noizi. Noizi ka shpërndarë gjithashtu edhe një postim të stresit që shprehet në përkrahje të gjestit, pasi ky i fundit ka qenë më i angazhuar në kauzat në mbrojtje të gjestit. Familjarët e gjestit nga ana tjetër në postimin e shpërndarë nga Noizi shprehen tronditjen e tyre, duke thënë se pamjet kanë qenë tepër të vështira për të. E duket se Noizi dhe stresi po qëndrojnë krahas tyre në këto ditë të vështira.